Shalom dhe mirë se erdhët në Viafta Izrael, një shprehje që do të thotë, duaje Izraelin. Juftojmë të qëndroni me ne për 30 minuta, nërko që mësu e doktor Baruk do të në mësoj nga Biblia. Doktor Baruk Korma në mësimin e ti kushton një vëmëndit dhe veçan, qufa originale dhe kontekstit kulturor të shkrimi të shendë. Doktor Baruk është lektori kryesor në institutin Zera Avraham në Izrael. Me gjithë sa të lëndë të jepën Doktor Baruk e ka përkënaj si të ndjek të lëgjerat në në gjumë Shqipe. E të ndjekim. Do të fillojmë sot me studim të përdo me thënës. Dhe kam fjallën këtu në lidhje me fillimin e librit të romakve. Për një besimtar dhe duat të theksoj këtë, pra nuk ka për një besimtar një libri do me thënës së libri romakve. Sepse Apostol e Pal në ekspozon dhe në ndzirë në pa ka që shumë të vërteta biblike dhe doktrinë teologike sa nuk duhet i kuptojmë nëse on dhe ju duham të ecim në këtë botë Do me thënë, nëse duham të kemi një dëshmi të mirë për para përëndis, me të cilën a i të kënaqet. Pra ndaj, letë nëzirim Biblën dhe letë shohim këtë liber së bashku. Pra letra e palit, dretua romagve, kapitullin një. Ta një gjeja parë që duhet të kuptojmë dërko që futemi më në brendësi të këti libri, sidomos në kapitullit e parë, është që të shohim se pali i siel argumentet e ti duke përdorur një pjesë të mirë nga kultura hebraike. Në Romë, jetonin shumë hebrejnë, dhe në fakt, Një nga gjërat e veçanta të komunitetit hebre në Rom ishte që ata kishin stilin e tyre të lutjes që ishte unik për Romën, e cila shtrihej pas në kohë që përpara kohës së Palit. Pra ishte një komunitet historik me hebrej. Dhe kështu që Pali e kishte pak më rak, si do ta shohim pak më vonë që do të shkonte te kjo bashkësi për shkak të besimit të tyre. Një besim që po shpallej anë mban botës. Duke kuptuar se shumë prej këtyre besimtarëve të rinj në këtë bashkësi nuk ishin thjesht jo hebrej, nga kombet të tjera, por që gjithashtu aty ishte edhe një grup i konsiderueshëm me besimtar hebrej. Dhe kur shohim termat që përdor Pali, theksin që ai vendos tek ligji, tek urdhërimet e Perëndis, pra në aty që shpesh her, quhet Tora, shohim se theksimi që Pali u jep shkrimeve të dhjatës së vjetër në një mënyrë të jashtëzakonshme na tregon ose shpall për ne në të vërtetë se ai po shkruante në rast të parë pikërisht këtyre individëve hebrej që ishin atë bashkësi në mënyrë që ata të kuptonin të vërtetën që ishte zbuluar nga Perëndia, me qëllim që kjo e vërtet të mund të shpërndahej në gjithë atë bashkësi, në mbar Romën dhe në mbar botën. Dhe ne po jetojmë në kohën kur kjo është përmbushur, kur kjo zbules nga pali, pra pasi e ka marrë atë me anë të frymës së shenjtë, zbulesa që fryma i ka bërë palit, pra kjo e vërtet është përhapur në mbar botën. Prandaj, le të fillojmë me kapitullin e parë dhe vargun e parë të letrës së palit drejtuar Romakëve. Ai shkruan: Pali, dhe fjala pasardhse dulos është fjala për të qenit një skllav. Tani shumë përkthime moderne përdorin fjalën shërbëtor. Por kjo fjalë është më e sepse nuk është thjesht të qenit një shërbëtor, një punojës, por pali e sheh vetveten si një skllav në kuptimin e plotë të fjalës. Pse? Pse është përdorur kjo fjalë? Sepse pali e kupton në kuptimet që mbart shpengimi. Shpengimi ose shpagimi është një term financiar dhe përfshin një transfert. Dhe me qëllim që kjo transfert të kryhet, duhet të bëhet një pagesë. Kështu që pali e kupton se është shpërnguar, që është shpaguar me një pagesë. Dhe cila është kjo pagesë? Gjaku pra, e çmuar i Mesias. Pra, ai është shpërnguar dhe tashmë ka një status të ri. Nga njëra anë ai e kupton se është një fëmijë i Perëndis që do të thotë se ka një trashëgimi. Çdo besimtar e ka. Në fakt dhe ky është lajm i mirë. Mirpo pali e kupton gjithashtu se duke hyrë në këtë besëlidhje, në këtë besëlidhje të re të faljes, ai ka marrë një vendim për të shërbyer Perëndisë pra që Perëndia të jetë Zoti ti dhe padroni ti dhe ai të jetë një skllav. Pikrish një skllav, siç thot këtu. Pali, një skllav i Mesia Jeshuas, Jezu Krishtit. Dhe pastaj thot, i thirrur apostull. Tani kjo flet për faktin që Pali këtu po thekson, siç bën shpeshherë në letrat e tij, se ai ka një thirrje në jetën e vet, madje një thirrje unike, pra një thirrje për të qenë një apostull. Tani kjo do të thot se ai është i, i dërguar nga Mesia për qëllimet e Mesias. Pra, nuk po bën me atë që do vetë, dëshirat e ti, vendimet që merr vetë për veten e ti, por e ka kushtuar veten dhe ky është një term që flet për nënshtrim, një term që flet për bindje dhe do ta shohim vetëm pas pak se si do të manifestohet bindja, me qëllim pra që të bëj vullnetin e Perëndis. Kjo është ajo që ka rëndësi, që unë dhe ju të bëjmë vullnetin e Perëndis. Prandaj, Pali, sklav i Jezu Krishtit, i thirrur apostull, i veçuar, tani kjo fjala i veçuar nëse vini re është në formën jo veprore, që do të thotë se ishte bër aty. Pra, Pali nuk ngriti dorën vullnetarisht të bëhej një apostull, por Perëndia e bëri atë të till dhe e veçoi atë. Dhe këtu kemi të bëjmë me idenë e Tani e kemi hasur tashmë këtë term shumë të rëndësishëm, pra termin teologjik shenjtërimi. Dhe shenjtërimi është gjithmonë i rënjosur në qëllimet e Perëndisë. Kështu që Pali po pranon, unë jam thirrur një apostull. Pra, ai ka këtë thirrje mbi supata apostollakut, përmes së cilës jeta e tij tani është e veçuar për qëllimet e Perëndisë dhe themeli i atyre qëllimeve është për ungjillën e Perëndis. Vini re se bëhet fjalë për lajmin e mirë, ungjillën, pra e Perëndis. Tani nëse studioni mirë këtë fjalë, ungjill, do të zbuloni se ajo ja nuk shfaqet thjesht në beslidin e re, por gjithashtu shfaqet edhe në Diatën e Vjetër, apo në Biblën hebreje tek fjala besora. Dhe kjo fjalë ka të bëjë me lajmin e mirë, por më specifikisht jo thjesht do lajmi mirë por lajmi mirë që ka të bëjë me shpengimin. Dhe shpengimi përfshin një pages, dhe pagesë, dhe për shkak të kësaj pagese, Kemi një rezultat, rezultatin e pagesës së Mesias, me atë që na shpengoi, pra me an të gjakut të tij, duke dhënë jetën e vet. Kështu që kemi një rezultat të mrekullueshëm dhe ky shpengim do të prodhojë një përvojë të mbretërisë. Në mënyrë që të gjithë dhe dua ta theksoj këtë, të gjithata që janë të shpenguar të mund të jenë të sigurt për përvojën e mbretërisë. Kjo është mënyra për të pasur garantinë për sa i përket shpëtimit ton. Sepse nuk është i pasigurt, por është dhe dua ta theksoj këtë koncept, është i përshtatshëm. Për këtë arsye na thuhet se i na ka dhënë jetë të përjetshme, jetë të amshuar, sepse na e ka dhënë vetë Mesia dhe nuk mund të na e marrin. Pra është një beslidhje e përjetshme. Dhe kur flasim për beslidhjen e re, mund të kuptojmë atë gjithashtu edhe si beslidhjen e mbretërisë. Pra Pali na thot këtu se ai është i veçuar për ungjillin e Perëndis. Besoj se kam ndar shumë herë në lidhje me fjalën ungjill në hebreisht, pra besora. Kjo fjalë rrjedh dhe ka prej nga një fjalë në hebraisht që ka kuptimin e mishit të njerëzit. Por si ka mundsi kështu? Pse duhet të përfshihet mishi tek fjala që do të thotë lajm i mirë, që ka të bëjë me shpengimin? Përgjigjja është e thjeshtë. Lajmi i mirë është që Perëndia ka ardhur në mish për ta vizituar popullin e tij. Për çfarë kanë fjalën? Për mëshirimin. Duhet të kuptojmë se nuk bëhet fjalë kurrë që njeriu të mund të bëhet Perëndi. Kjo është herezi. Por Perëndia u bë njerëj. Dhe pikërisht me këtë ka të bëjë mëshirimi dhe mëshirimi është i lidhur në mënyrë të pandar me natyrën hynore të Mesias. Kështu pra, ai është i veçuar për ungjillin e Perëndis. Le të shohim tani vargun 2. Po ashtu, këtu shohim diçka shumë domethënëse, ku na thuhet atë që ai kishte shpallur ose premtuar më parë. Pra, ungjilli nuk është diçka e re që na vjen me dhjatën e re. Shumë njerëz besojnë se vetëm kur hyn gjon pak zori në sken, pra vetëm atëherë shfaqet dhe fillon të përdor këtë fjalë të re, fjalën ungjill. Por nëse shohim këtu, tek vargu dy, po flasim për atë që ishte shpallur më herët. Ne kemi para shtesën pro në greqisht, që do të thotë më përpara. Dhe ai kishte premtuar më parë me anë profetëve të tij në shkrimet e shenjta. Prandaj kjo është arsyeja pse është kaq e rëndësishme të kemi kuptimin e duhur të Ungjillit, që të kuptojmë kontekstin në të cilin është shkruar dhe pritshmëritë që Perëndia ka për ata të cilët i ka shpenguar. Ne duhet ta kuptojmë atë në aspektin profetik, atë që profetët kanë zbuluar në lidhje me Ungjillin. Dhe prandaj është kaq dekurajuese dhe prandaj në pjesën më të madhe të tij, krishterimi ka kaq shumë probleme. Por nuk është për shkak se ka probleme me dhjatën e re, dhe as për shkak se ka probleme me dhjatën e vjetër. Problemi me shkrimet, si thot ai, me shkrimet tona të shenjta, është që ne e kemi shkulur, nxjerr atë nga konteksti. Dhe kështu nuk e kuptojmë kontekstin profetik për ungjillin e Mesias, pra ungjillin e Krishtit të gjallë. Kështu që për këtë arsye jemi mashtruar dhe kemi probleme teologjike, duke përqafuar doktrina të cilat nuk janë doktrina të shkrimit. Letë atësimotei në vargun 3. Tani duke folur në lidhje me këto ngjilla i thot, lidhur me birin e tij të lindur nga fara e Davidit. Tani kjo shprehja nga fara e Davidit ka në, në kuptime të mëdha. Duhet të mbaj mend diçka këtu. Jan dy gjëra që do të theksohen më shumë në këtë shprehje. Nga fara e Davidit. Tani shumë njerëz kur shohin gjenalogjinë e Krishtit në librin e Lukës, thonë se kjo është nga familja e Maris, por nuk ka asnjë bazë biblike për këtë. A mund të jetë e vërtetë? Edhe mundet unë mendoj që ka shumë pak gjasa që tjetë nga Maria, sepse zakonisht nuk kemi gjena logi nga gratë. Me gjitha të, thelbi këtu është se nuk e kemi askun të mësuar në shkrim se këtu po flitet për gjena logi në Maris për jeshuan, pra nga ana saj e familjes. Së dyti, duhet të kuptojmë diçka. Kemi një profetësi shumë të rëndësishme të kjeremia, kapitol 22. Dhe kjo profetësi ka të bëj me një mbret të lik të judës dhe emri ti ishtë jeho i Akin, kështu e themin e hebraisht. Dhe për këtë mbret pate një profetësi që asë një prej pasardhësve të ti nuk do të ulej më në fron. Tani, kjo është e jeshtë zakonshme, është tejet e rëndësishme, sepse kjo është katronë për emtimin për Mesian. Pra, nëse asë një nga pasardhësit e ti nuk mund të ulet më në fron dhe nuk ka dodur në fakt, atëherë, qëfar mund të themi për Mesian që është me preardhje nga linja e Davidit? Por këtu kemi dhe shumë të rëndësishme. E nga shkrimi, i cili në mëson si në dhjatën e vjetër, për shemë nga libri Isaias, kapitullet 7, dhe gjithashtu edhe nga unë gjit se Mesia o në me antë frymës së shendë, dhe ajo në tek Maria, ose Mirjami në hebraisht, pra, o në gjizë pa farën nga njeri ju, ishte diçka e mbi natyrshme, sepse o në gjizë me antë frymës së shendë, dhe kjo ka një do thënje. Kjo është arsyja, si mund të shikni, se përse është ka qërënësishme të kuptojmë aspektet e ndryshme të ligjit hebraik, sepse sot ne kemi analizat ADNs, që nga zbulojnë se kush është babaj biologik, dhe mund të kemi një qift për shembul, dhe gruaja bëhet me fëmijë. Por i shoqi mund të thotë, nuk jam un babai i fëmijës. Ose ai që është babai mund të bëj kërkesë në gjykat, të cilët mund të kryejnë një analizë DNA-je për të përcaktuar se kush është babai ligjor i fëmijës. Mirë po judaizmi është shumë ndryshe nga kjo, sepse ajo që theksohet në judaizëm është beslidhja. Tani le të ndalemi pak këtu. Nuk mund të theksohet mjaftueshëm domethënia që ka një beslidhje, sidomos beslidhja apo marrëdhënia me perëndinë gjallë. Por kur kemi një martesë, dhe me qëra fjala, shpresoj që e dini se martesa në shkrim është një beslidje. Dhe një nga aspektet e kësaj beslidjeje është edhe kjo, që të gjithë fëmijit që kjo grua lind, kur është një martes beslidnore me një bur, pra me bashkëshortin e saj, gjdo fëmijit që del nga barku i saj është ligjërisht i burit e saj, dhe nuk ka aspak rëndësi se kush është babaj biologik. Pra nuk ka lidhje me këtë kontekst, asë nuk kontrolohet, madje as nuk është diçka për të marrë në konsiderat. Gjdo fëmijit që ajo grua lind kur është me bashkëshorten e saj, a i fëmi për shkak të fuqisë të beslidhjes i përket ligjërisht ati. Ta një përse është të rëndësishme kjo. E po Mirjami e thekson këtë gjëtë e këshkrimi. Mirjami ose Maria dhe Jozefi ishin të fejuar. Qëfar do të thot kjo? Do të thot se ata ishin ligjërisht të martuar. Dhe në rast se do të bëhe ndarja për këtë martes, dhe në fakt dhe ata e reflet për këtë të, të klibri Mateut, atëherë Jozefi duhet jep asaj një GED, që është një certifikat divorci dhe të ndante atë, sepse pasi dikush është i fejuar, atëherë martesa hyr në fuqi. Do të thënë martesa është e lishme, është e vlefshme, ka hyrë në fuqi. Dhe pjesa e dytë e ceremonisë së dasmës është nën hupa, ku dhe nuk do të vazhdoj më tej me detaje. Ku bëhen bekime dhe aty bashkëshorti e merr bashkëshorten e tij dhe ata bashkohen së bashku. Kjo është arsyeja që shkrimi na thotë se Jozefi dhe Maria ishin të fejuar, por përpara se të bashkoheshin me njëri tjetrin. Ata ishin ligjërisht të martuar, pra burr e grua por nuk e kishin konsumuar martesën. Ajo ishte ende e virgjër, por unë gjithë me antë frymës së shendë. Pra, ligjërisht jeshua është nga fara e Davidit. Tani do të shohim që farë në thuhet këtu në tekst, dhe duhet jemi shumë të sakt. Leta shohim për sëri, jemi në fund të vargu 3, ku thuhet, të lindur nga fara e Davidit si pas mishit. Tani, si pas mishit, do të thot në mënyrë njërzore, pra në një mënyrë të natyrshme. Tani, duhet të nëzirë në pahë këtë dhe do të jap një ilustrim. Me lejonit ju Nëse nuk jeni hebre, pra nëse jeni jo hebre, por besimtar në Krishtin, atëherë po ju bëj një pyetje. A jeni ju nga fara e Abrahamit? Po, jemi me anë të besimit dhe do të shohim për shembull kur të shkojmë aty pak më vonë. Pikërisht te ky libër, tek Romakëve, kapitulli 9, ku do të flasim përsëri për këtë dhe do të shohim edhe prova të tjera. Por nga ana ligjore, pra jo nga ana biologjike, por ligjërisht shohim se Jeshua ishte një trashëgimtar, pra që vinte nga pasardhja e shtëpisë së Davidit ashtu si çdo besimtar jo hebre është pjesë e farës së Abrahamit. Edhe pse nuk kanë preardhje hebreje, siç ishte Abrahami. Pra, nuk janë pjesë e tij biologjikisht, por përmes fuqisë së besëlidhjes së re. Prandaj shohim këtu dhe kjo gjë, pra thjesht fakti që Mesia u lind nga një virgjëresh, përmbush në mënyrë të vetme që profecia i Jeremias tek Jeremia kapitulli 22 mund të përmbushej. E megjithatë, duke mos prishur apo shkatruar premtimin e ardhjes së Mesias. Dhe mënyra e vetme për këtë ishte përmes lindjes nga një virgjëresh pra shohim këtu në lidhje me birin e tij, atë që do të vinte nga fara e Davidit sipas mishit. Dhe më pas shohim në vargun 4 ku thuhet i shfaqur biri Perëndisë. Dhe prandaj është kaq e rëndësishme, sepse tani flet për natyrën e tij hynore, në mënyrë që të kuptojmë se kush është ky Jeshua, kush është Mesia. Dhe fjala këtu, duke qenë i shfaqur, është fjala që nënkupton të shohësh diçka. Tani në greqisht janë dy fjalë për fjalën shoh. Kemë fjalën orao dhe orizo. Të dyja vijnë nga e njëta rrënjë fjale, por kanë dy prapashtesa të ndryshme të foljes. Dhe kjo do të thotë të tregosh apo manifestosh diçka ose të presësh diçka sipas një modeli. Pra, sipas një synimi të mëparshëm, sipas një seti standardesh që tani duhet të përmbushen. Dhe kjo është ajo që po na thotë edhe shkrimi. Kjo është arsyeja që kjo fjalë unike është përdorur këtu, që na është sfaqur biri perëndis me fuqi, dhe jo vetëm me fuqi, por na thuhet sipas frymës së shenjtë. Dhe prova për këtë është kjo. Përmenda këtë fjalë pra, për të shfaqur me fuqi. Por, për çfarë lloj shfaqjeje apo demonstrimi e kemi fjalën këtu? E kemi më këtu në këtë varg, faktin në përmjet rinjallis pres vdekurisht. Dhe kjo është arsyeja që rinjallja është kaqë etike, kaqë do me thënë që mesia u rinjall pres vdekurisht, sepse kjo të regon në shfaq që a ishtë biri përëndis, i paralinduri prej të vdekurve. Dhe pastaj shohim në fund të vargut 4, jeshua mesia, i zukrishti, zotu jën. Dhe kjo është arsyeja pse duhet të kuptojmë se kush jemi ne, si të shpenguarit e Zotit. Neve jemi shpenguar me anë të hirit, për gjakut gjaku të Mesias, dhe për mes dashurisë të përëndis, ne kemi përjetuar faljen. Dhe kjo nga ka vendosur në një mardhenje të re dhe një mardhenje të përjetëshme me përëndin, ku tanime a e shtë Zot. Dhe ne jemi të thirur, jo me idejnë që aty varet shpëtimi unë, por jemi të thirur nëse duham të shpalosim shpëtimin tonë. Nëse duham të kemi njëtësit të kënashme, nëse duham të bëjmë vullnetin e përëndisë atëherë jemi thirur që ta shfaqim atë si Zotin e jetës sonë. Vargu 5. Me anë të cilit pra, ky Zot, Jeshua Hamashiak, Jezu Krishti, me anë të cilit ne kemi marr hir dhe vini edhe diçka tjetër, edhe apostullim, që do të thotë se edhe ne jemi të dërguar. Pra, jemi të dërguar dhe gjitha kjo ka të bëjë me këtë demonstrim, këtë shfaqje se ai është Zoti i jetës sonë dhe apostullim, përbindje, përbindje në besim midis të gjithë kombeve. Tani pali këtu po flet për veten e tij dhe për ata që ishin me të, të cilët ishin apostuj. Dhe ata ishin të thirrur ti nështroheshin, ti bindeshin këtij apostullimi për të gjitha kombet, sepse Izraeli u thirr për të qenë një bekim për të gjitha kombet. Mirë, por çdo besimtar ka një thirrje për jetën e vet. Jo, domosdoshmërisht për të qenë një apostull. Në të njëjtin kuptim siç ishte Pali, apo një misionar që dërgohet, por ne jemi përfaqësuesit e tij. Dhe duke qenë përfaqësuesit e tij, pra dikush që është i dërguar në këtë botë, pavarësisht qëllimit që ai ka për jetën tonë dhe faktikisht ai e ka një qëllim për jetën tuaj, ne duhet të demonstrojmë bindje, një bindje me besim. Dhe kjo është ajo për të cilën ai po flet këtu. Dhe për le të shohim simbolet vargu 5 për emrin e ti. Tani, pse është kjo kaq më rëndësi? Sepse në kontekstin hebraik, Perëndis i referohen me fjalën Hashem, që do të thotë emri. Prandaj, ky theksim që i bëhet termit emri duke i referuar Jeshuas në kontekst, flet gjithashtu për natyrën e tij hyjnore. Pra lexojmë në këtë pasazh për emrin e tij. Le të shohim vargun 6, ndër të cilët jeni edhe ju, që do të thotë çdo besimtar, të thirrur. Pra kemi një thirrje në jetën tonë nga Jezu Krishti, Mesia Jeshua. Vargu 7. Tani ai do të drejtohet atyre që po u shkruan. Dhe këtë do ta bëjnë në mënyrë formale, ku thotë "Të gjithëve që janë në Rom, të dashur nga Perëndia, të thirrur si shenjtor." Dhe ky term shenjtor vjen nga një fjalë greke që u referohet atyre që janë të shenjtë. Mbani mend ashtu si termi shëntërim, që do të thotë se jemi të thirur për një qëllim qëllor, për një qëllim të përëndishëm si pas vullnetit të ti, edhe termi shëntor i referohet të njëtës gjë, pra shëntëris, dhe shëntëria nuk është realisht një gjëndje e të qenit, pra tani jam i shëntë. Jo, shëntëria përfshin një vullnet, një qëllim, një synim, një caktim, dhe kjo është ajo që shohim në këtë pasash, që përëndia në ka shpëtuar dhe në ka caktuar që të shërbejmë ati për të shfaqur apo manifestuar lavdin në botë. Dhe kështu u thot këtyre shëntorve, hirë me ju dhe pache nga përëndia. A ty unë, nga Zotë Jezu Krisht. Tani, për gjatë gjithë kësaj, pali për thekson fuqin supreme të Mesias. Dhe këtë gjithë duhet a bim edhe unë edhe ju ashtu, Dhe jo vetëm në të folur, për gjithashtu dhe duhet a theksoj këtë gjithashtu edhe me vepra. Pra, Zotë unë Mesia Jeshua, vargutet, së pari thota i, e falenderoj përëndin tim me antë Jezu Krishtit për të gjithë ju. Pra, A i është veçanërisht falenderuës për këtë bashkësi për shkak se ata kanë një reputacion. Vini re se shfarë sepse për besimin tuaj është folur. Fjal për fjal është shpalur, në të gjithë botën. Dhe kjo është ajo që duhet të duam edhe ne. Dëshira jonë duhet jetë që të jemi ata njërës që besimi yn i bashkësis son vendore, ku ne jemi piesë, të ketë një dëshmi, jo thjesht në lagjën tonë, jo thjesht në qytetin tonë, por të shkoj për kësaj dhe të ketë një ndikim në mbarë botën. Dhe kjo bashkësi në Romë kishte pikrisht këtë, një reputacion të mirë. Pra, kishte një besim që bënte ndryshimin. Le eci të ecim më poshtë tek vargu 9. Sepse Perëndia, të cilit i shërbej me frymën time, në ngjillën e birit të tij, është dëshmitari im që unë dhe pastaj thot, duke i bërë këtë lutje pa pushim, pa asnjë lloj hezitimi, pa pushuar kurrë që t'ju kujtoj. Dhe pastaj flet se si ai vazhdimisht gjithmonë është duke u lutur, duke kërkuar në lutje që mbase dhe pastaj përdor një term në greqisht dhe është fjala tashmë. Tani, këtu kemi një theksim të gjuha ebreje që pali për shkruan në greqisht, mirë për kuptohet nga këndrështimi hebre, sepse në themi Anika Varba, që do të thot erda tashma. Këtë shprejhje në e themi kër kemi për qëllim që të vim shumë shpejt, por nuk është diçka që në e themi në Shqipë. Me gjitha të, pali përdor po të njëtë në shprejhje në greqisht. Dhe thot këtu, duke kërkuar vazhdimisht në lutjet e mia që mbaset tashma të më bëhet mbarë një herë si vullnetit të përëndis të vit e kjo dhe këtë do palit të bëj. A i ka një dëshirë të madhe ta avizitoj këtë bashkësi, sepse a i dëshiron të jetë pjesë e një bashkësie ku fryma e përëndis është duke lëvizur. Ku njërzit e kuptojnë për shtetin dhe fuqin e mesias. Ku njërzit janë duke ecur në frym dhe pikrisht, kjo është e që duhet të kërkojmë të bëhem ndërkoj që studiem për gjatë librit romakve. Derjat her, shalom. Të dashur miq, shpresojmë që mesazhi i sotëm t'ju ketë ndihmuar për ta kuptuar më mirë këtë pjesë të shkrimit. Nëse jeni bekuar, ju inkurajojmë që ta ndani këtë program në rrjetet tuaja sociale dhe me miqtë dhe familjarët tuaj. Mos harroni të na ndiqni sërish javën e ardhshme në, në një program që do të na zbuloj pjesë të reja nga shkrimi i shenjtë. Një program që do të na ndihmojë të kuptojmë mësimin në gjuhën origjinale dhe në kontekstin kulturor në të, të cilin janë shkruar. Deri javën e ardhshme, Zoti ju në, në, në emrin e Mesia Jeshuas, Jezusit, ndërsa ecni me të. Shalom nga Izraeli.